Kalojmë pak në Elbasan, pasi ka disa vite që tashmë ky qytet ka hyrë në hartën e turistike ditore. Këtë po dëshmojmë fakti se çdo ditë qindra vizitorë ndalen Elbasan duke shijuar resurset historike dhe natyrën që ka ky qytet. Vetëm gjatë kësaj jave, qindra vizitorë janë ndalur në Elbasan për të parë nga afër lagjen Kala, brenda së cilës ndodhen shumë objekte historike dhe kulturore, si dhe kulla e Sahatit, hamami i vjetër, xhamia mbret dhe kisha e Shënmërisë. Dhe për mësuar më shumë lidhur me turistët në Elbasan, kam kolegën Elira Xheri. Elira, të përshëndes, na trego pak më shumë për turistët që pushtojnë Elbasanin. Të përshëndes edhe unë Timi, po jam pozicionuar këtu në një nga monumentet kulturore ku turistë shumë të vizitojnë Elbasanin dhe ndalesën e pare kanë këtu në rapin e Bezistanit që është mbas krave të mjesht, një rap i cili sipas historianëve daton shekuj më parë dhe është i mosësh rreth 500 vjeçare. Duhet theksuar se qindra turistë vinë çdo ditë organizuar nga e gjithë bota, Spanja, Italia, Bullgaria, por edhe vende të tjera vinë dhe vizitojnë shumë qytetin e Elbasanit, kryesisht janë të interesuar jo vetëm për kulturën, por edhe për historinë. Vlen theksohet se Kalaja Pushore, një kala e cila ka një histori të veçantë, duhet theksuar se tërheqë shumë vëmendjen e turistëve. Ciceronët thonë se një nga interesat kryesor të turistëve të huaj është padyshim historia dhe kultura e një populli. Dhe duke qenë që brenda kalas ka edhe kishë dhe xhami, është një nga atraksionet kryesore që turistët interesohen edhe vinë edhe e vizitojnë Elbasanin. Vlen të theksohet se përveç kalas e cila është një atraksion, një monument kulture e cili padyshim që tërheq shumë turist nga vendet të ndryshme të botës, por vlen të theksohet se vitit e fundit ka dhe një interes të turistëve shqiptar të cilët kthehen nga emigrimi apo janë nga qytetet të tjera të cilët ndalojnë edhe vizitojnë qytetin e Elbasanit. Një nga ata pikat apo pikë tjetër interesante që vizitohet shumë pas kalas e Elbasanit është muzeu etnografik në cilën është e pasqyruar shumë mirë jeta e një familje Elbasana sa e vite më parë, daton që nga shekulli i 18 dhe pa dyshim që tërheq shumë turistë. Një nga pikat e tjera kryesore që pa dyshim që turistët ndalen edhe vizitojnë Elbasani, duhet theksohet që tashmë Elbasani nuk vizitohet vetëm gjatë fundjavës, por edhe në ditë normale janë të shumë të autobuzët që ndalojnë në qëndër të qytetit dhe vizitojnë Elbasanin. Ajo që i tërheq më tepër veç të tjerave dhe veç historisë apo kulturës është edhe gastronomia. Në Elbasan gatuhet mirë dhe turistët shprehen se ushqimi është një nga pikat e forta që Elbasani do të zhvillojë edhe do të zhvillohet edhe më tej. Duhet të shtoj faktin thimi se një nga pikat kryesore që turistët ndalojnë në Elbasan është padyshim edhe ajri i pastër, siç është Gjinari apo edhe Funari, në të cilën në këto momente kanë filluar të lulëzojnë bujtinat e familjeve të ndryshme, nga ku po ofrojnë shërbime familjare për turistët dhe jesh kjo pika kryesore ku turistët ndalen, vizitojnë këto pika, shijojnë freskinë, ajrin e pastër dhe pa dyshim që marrin me vete të gjithë mjekpritje në zonës Elbasanit, cila duhet theksuar se qytetaria dhe edukata që ka pa dyshim që bën që turistët her pasere jo vetëm të kthehen, por të marrin me vete edhe miqë edhe familjar. Okay, Elira Xheri, shumë faleminderit për këtë raportim.